por që është fëmi që doshë. A i është ushtarak, ndërsa bashkëshorti arsimtare, por prej 11 vjetë është janë këthyrë në terapisë të djalit të tyre. A i vuan nga autizmi ndaj duhet vëmëndje, trajtimi veçantë, por dhe mundësi financiare. Në mungesë të një qendre të mirëfillt për trajtimin e këtyre fëmijëve, bashkëshortët Kamberi kryen privatisht terapitë e djalit. Si rast e kam konstatuar kur ishte 2 vjeç, domethënë nga një neuropediatër italian. Fëmija ime ka gjendje të rënduar, domethënë është shumë hiperaktiv, ka probleme në të folur, nuk flet asnjë fjalë, probleme të orientimit, të perceptimit. Kështu që ka gjithmonë vazhdimsi për kujdestar dhe duhet të jetë me terapi të veçanta. Por nga sot 11 vjeçari me autizëm mund të trajtohet në qendrën më të re për fëmijët autik të ushtarakëve. Ambienti për këta fëmijë që janë 15 është ngritur në tufi në një nga godinat e batalionit të mbështetjes. E nxitur nga historia familjare dhe vendimi një ushtaraku, ministri Amimi Kodheli vendosi të krijojë këtë mundësi ushtarakëve që fëmijët i kanë me autizëm. Një ish ushtarak i cili nuk është më pjesë e forcave të armatosura, sepse në jetën e tij vendosi t'i kushtonte më shumë kohë, energji dhe përkushtim fëmijës tij autik. Kuptova që kishte vend dhe mundësi Ministria e Mbrojtjes për të pasur një qendër për të kaluar disa orë, për të marrë edukimin e nevojshëm, për të marrë përkujdesin e nevojshme, të gjitha tyre fëmijëve të ushtarakëve, të cilat nëna të babalarët e tyre i kanë shpeshherë në shërbim. Në Shqipëri nuk ka shifra të sakta, por referuar statistikave në vendet e zhvilluara, 1 në 68 fëmijë vuan nga autizmi. Në mungesë të qendrave të mirëfillta shtetërore për trajtimin e këtyre fëmijëve, Ministria e Shëndetësisë pritet të blejë shërbimin në qendrat private. Ndërkohë është ngritur një grup pune për llogaritjen e kostos për çdo fëmijë që kërkon terapi të veçantë. Një familje në Shqipëri paguan privatisht rreth 300 euro në muaj për terapitë e fëmijës me autizëm, ndërsa ndihma që merr nga shteti për kategorinë e autizmit është 10.000 lekë të rinj.